Liria është dritarja për mes e cilës ndërden rrezet e diellit të shpirtit dhe dinjitetit njerëzor. Sot, në rubrikën ton Treasures, do t'ju njohë me disa të rinj, të cilët e kanë kuptuar se lumturia jonë më e madhe nuk është e përcaktuar nga ajo çfarë na vendos fati. Liria është rezultat i një ndërgjegjeje të pastër, shëndetit të mirë dhe angazhimit në aktivitete të ndryshme. Këtë takim do ta zhvillojmë në liçenin e Kasharit, në këtë vend me një kombinim të mrekullueshëm të pamjeve liçenore me ato kodrinore dhe që dhuron ngjyra fantastike, sidomos në këtë periudhë. Liria që të falë këtë vend është oksigen, si për trupin, ashtu edhe për shpirtin. Fatma, një vajzë me një stil të veçantë dhe pasion të madh për pikturën, i cili e ka shoqëruar gjatë gjithë jetës, duke ruajtur me forcë dhe punë këtë dashuri për shprehjen nëpërmjet telajove. Liria për mua është një gjendje, është si një ndjenjë. Por për ty, çfarë të thot liri? Ndërsa liria për mua është fillimi i pikturës dhe mbarimi i saj është fillimi i tjetër. Joana është rasti një adoleshente jetë tipike, me vetbesim të pakët dhe pasigurisht peshherë. Por kjo, deri në momentin që zbuloi se çfarë ndjesie i falte kënga. You hold me when you touch me, it's so powerful. Pak më tej ndodhet Abi dhe Jola. Abi është një djalë i qetë por në një botë të madhe shpirtërore, ku fotografia është një vend special. Fiksimi i momenteve dhe puna me imagjinatën gjatë editimit është tashmë mënyra më e mirë të shprehurit për Abin. Ndërsa Jola pëlqen shumë të fotografohet. Nëse aventura do të kishte një emër tjetër, do mund të quhej Erald. Ai nuk ka rreshtur se eksplorimi jo vetëm vende, por edhe vetveten, duke përkufizuar plotësisht kuptimin e fjalës liri. Së fundmi, shpirti i tij gjendet në ajër dhe sytë e tij në kamerën e një droni. Kam mësuar se frika, pasiguria dhe mosnjohja e vetvetes të kufizon ty dhe vizionin tënd. Besimi në talentet tuaja, aftësitë tuaja edhe vetvlerësimi do t'ju jap mundësi të ecni drejt një rruge më të ndritshme. Edhe të rinjt që njohëm sot na treguan se si i kanë transformuar dëshirat e tyre në liri. Sa e mrekullueshme është kjo! Gjensilda, për mua komplimente për mënyrën e realizuar, për gjithçka që kishe krijuar aty brenda, rastet natë që me vajzën që vizatonte me dronxhiun, domethënë ishte simpatike duke që ti kishe punuar. Kam probleme me atë që do ta konsideroja shije për mua, domethënë ato fjalit e tua me pak moral, me ca fjali nga këto sloganet e gatshme nga interneti, kjo e prishte pak pasaj, dhe vazhdoj që ndroj logikës që kjo nuk është për YouTube. Kjo mund tjetë një insert, mund tjetë një kronik, brënda një emisioni për shumbull në ftes në pes, apo një rubrik të këtë djel, në këtë natyr të wake up, pëse jo mund tjetë diçka për shumbull, por nuk është logjik YouTube-i mënyra se si është ndërtuar. Por në punën që ti ke realizuar, në çështë do ndryshosh vetëm të pjesë, për mua vjen gjysmë finale. Një detaj. Ajo çfarë un kam dashur me Treasures of Albania të përcjell, domethënë thjesht për ta sqaruar, është që në fokus të jenë të rinjt dhe njerëzit të frymëzohen nga këta të rinjt, të cilët janë të thjeshtë, pra dua të sjell diçka tjetër përveç showbizit. Dhe mendimi im, domethënë në bashkëpunim edhe me produksionin, ka qenë për YouTube-in, në mënyrë që është diçka shumë rinore ose ashtu siç u duk këtu, edhe prandaj nuk e kam menduar për televizionin, por nuk është problem kjo pjesë, besoj. Ishte kartoline, bukur imazhi, ishte fantastike, energji etj. Vim pastaj tek përmbajtja. Ktu ka i por shumë të madh. Pori është
A na shpjegon dot çfarë do të duhej që ta shihja, pse do të duhej ta shihja unë me sytë tu kur mund ta shoh ndryshe. Një vajzë e cila më shumë se sa për liri kishte ardhur aty të bënte ose të sfidonte veten në pikturë, bënte ca detyra shkolle. Një djalë tjetër me aparat fotografik do donte që stërviste syrin edhe dorën tek fotografia. Po prit pra një sekond, se ka ca por këtu. Domethënë, ti ke ma pasqyron mua kështu, un kam gjithë dyshimin tjetër që ta marr ndryshe këtë gjë. Pra, nuk mendoj që janë gjithë aty spiritualist lirie dhe ti na e tregove kështu, unë e mendoj ndryshe. Një vajzë tjetër e cila ku di un kart me shokët i futi i këngë stol. Pra më shpjego për çfarë syje do duhet ta marr si dimension lirie kur thelbi ishte të më tregoje disa gjëra nga natyra këtij vendi dhe vetëm kaq. Pra kjo është trezhur human apo trezhur natyral. Ndaje këtë punë. Okay. Bravo! Ke fol shumë bukur. Treasure of Albania nuk mund të jetë thjesht treasure human ose thjesht treasure vende. Është një kombinim i të dyjave dhe si do kombinohet? Fokusi do të jetë treasures human, por temat të cilat ne do të diskutojmë, ajo çfarë ne do të sjellim për dëgjuesit, do të vendoset në vende të cilat kanë një lloj lidhjeje me temën përkatëse, siç ishte liçeni i Kasharit, që të imponon vetëm liri. Dhe për pjesën, kjo është thjesht një përmbledhje. Po pse i vendos të kufizime, të imponon vetëm lirin? Okay. Po pse a vendos kufizime? Dekor, përveç të tjerave, të imponon edhe të frymëzon shumë në pjesën e lirisë. A e disa ta vlerësoj këtë pjesën karakteriale, shpirtin pozitiv që ti e shef gjysmën e gotës plot, no, mendoj që ne jemi gjithë të sfarë. Ta bëj pak më interesantë situatë. Super poetike. Mua më pëlqeu kronika. Faleminderit. Unë isha e sigur, pra të situatë, unë isha shumë e sigur që e punë ashtu të thotë. Kaq. Po mendom, atë jo ishte bukur. Kush kaloi sot? Po më, jo më jo. Që në fillim besoj që e meriton këtë për bukurinë e kronikës. Ishte shumë e bukur për të parë. Edhe këmbulljen. Do zhvendosemi në Bregdet, një nga thesaret e tjera të këtij vendi. Në Himar. Se jo. Po, tani ose Himara. Ose tek Gjiri Lajti, paret... se jemi më afër. Se tek Epi Rodon. Epi Rodonit. Epi Rodonit, po. A të bliku si dhoni, u Epi Rodonit, Himar ku? Ku keni qenë? Epi Rodonit. Epi Rodonit. Aty tani të shohim se si do ndërthuren mix by mix by mix. Dëgjova që ishte kapi pesh 20 kg ke të Rodonit. Po te ke Rodonit është kthyer në një destinacion klipers të fundmi. Aty gjithë këngëtarët, po Gjensilda, po na fole prapë për konceptin e lirisë. Jo, normal që jo, tema do të jenë të ndryshme. Madje un kam menduar edhe shumë tema të tjera që i kam në mendje, nuk është se do jetë vetëm këtë. Atëherë, ato që ke në mendje. Me këtë që tu la, propiqu që nuk e di, merë qik personale, tu e vinë, unë popi e ka me ty personale, Medveliu e ka me ty personale, na sfidoj që të mendojmë kunder herën e ardhshme. Pra, qëfar thamë tani, ta mendojmë ndryshe, kur ti vishë dhe herën e ardhshme, që merë qik më personale. Nuk do flasësh fare, po fare, vetëm do flasësh për vetë kronikë. Në që se në gësë në kërëtje, në shërë në gjithë në finale. Rëpashin! Jo, se kishte punuar, më thonë drejtuar, kishte punuar, edhe më nëse si kishte ndërtuar të gjitha. Ky është shansi. Ky është shansi që ka punuar. Kishte punim aty brenda, kishte dhe buzqeshje, kishte frymë. Unë s'jam vetëm dakord me këto moralet që duan t'i japin vetë ta tiposin ty në kokë. Për mua, luturia apo liria. Ma shpjegoni pse liçeni i Kasharit ofron liri.